E trisht, nëna me sëmundjen e pashërueshme i lë kartolina vajzës 5-vjeçare për 40 vite resht. Krishtlindjet janë festat më të shumë pritura për çdo familje, por për Lini Pris ishin aq emocionuese sa dhe të dhimbshme. Ajo mund të ketë festuar krishtlindjet e fundit me vajzën e saj 5-vjeçare Lexi Ann. Pris është diagnostikuar me sëmundje të pashërueshme dhe në mendje i ka ardhur një ide e mirë që vogëlusha e saj t'i kujtoj për çdo krishtlindje. Nëna i kalon vajzës së vetme kartolina për 40 vite resht. 41 vjeçarja vuan nga sëmundje neurorke motorike, ndryshe MDN, që të cilat është një gjendje shumë e rrallë dhe e pashërueshme që ndikon në tru dhe nerva, si dhe ngadalëson aftësinë e saj për të lëvizur dhe komunikuar. Mjekët i thanë shtatorin e kaluar se i kishin mbetur dhe vetëm 12 muaj jetë. Megjithëse dashuria më mësore ka mbajtur deri tani gjallë, mund të mos isha këtu nëse nuk do të ishte për Lexin, është shprehur ajo, më jep një arsye dhe forcë më shumë për të jetuar. Por ajo e di se nuk do të jetoj gjatë, e kështu që për vitet që Lexi do të jetë pa shkruar kartolina për të, vajza e saj do t'i marri deri në vitin 2053.